Teksa sezoni turistik ka nisur dhe numri pushuesve është gjithnjë në rritje, shëngjinin po përballet me problematika. Qendë ndacak janë kthyer në shqetësim për qytetarët dhe pushuesit, pasi prania e tyre është e vazhdueshme, si në qytet, ashtu dhe në zonën e plazhit. Situata e krijuar ka shtuar frikën e qytetarëve, të cilët thonë se nuk mund të lëvizin lirisht nga prania e qenve, të cilët janë agresiv dhe nuk kanë munguar raste që i kanë sulmuar. Qent, nene, mama, spilt, kena frikë me kaluma, mbrek detit, i bin qent, prej gjeskun, e i bin të e makini, e i hedhin të në shnin. As mere, ne, as mune me i burka jo, se na pusin burg, ma porti dojnë qenës në sa poplin. A keni frikë me dalë? Bol, pasha zotën. Noten, ton noten, kam frikë marrë me dalë të kur vinë. Ton noten, andojnë pa gjumë marrë, të le. Të merë është. A keni frikë me dalë? Unë nuk kam frikë, po fëmija kanë frikë edhe po i silmojnë. A levizin që për? Levizin. Zakonisht fëmini së ulmojnë. A duhet merët masa? Pa tjetër, pa tjetër se duhet merët masa. Jo, dhe ashtë shëmtem në kotë turizmet, shto në përshëngjen me ushetit e ta pas një problem. Qënë ko këtu si me kenë? Dorsëm, si me kënë parlamenti, qënë për qënë, që duhen, qënë të rrugës, që duhen. Me i largu se zbanë bile. Qënë të ndacak mendohet se kanë ardhur nga fshatrat apo qytetet të tjera, ndërse në bashkinë e Lezhës, bëhet e ditur se qënë të janë trajtuar prej tyre, por nuk mund të i grumbullojnë pasi mungojnë hapsirat. Në këtë situatë, kjo është mënyra më e keqe e prezantimit të shëngjinit në këtë sezon turistik, para pushuesve vendas dhe të huaj, numri të cilve është gjithnjë në rritje.